Në hartën e piknikut fundjavës, Tirana është mes të njohurës dhe të panjohurës. Do të udhtojmë në disa institucione dhe të projektojmë një hartë në kohë me një gjeografi të re udhëtimesh. Itinerari nis me botimin e inxhinierit Shkëlqim Beqo, i apasionuar i natyrës dhe i prezantuar në rajonin e Tiranës më parë në Arban dhe Baldushk si interpretuesi monumenteve në Gurë dhe Dru. Rrisia qëndron në librin Manuali Simboleve Shtetërore në studion e kreativitetit ku zotron një koleksion të pasur me foto dhe objektet mbledhura në përudhëtime në Shqipëri, ku shohim më qartë në këtë gjuhë të shenjave dhe kodeve ndërkombëtare. Ideja është kjo që për çdo shtet, dhe nuk janë pak, janë shumë, deri te edhe te kolonit, edhe te nën shtetet, siç janë shtetet përbërëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cila është simbolika e këtij shteti. Një njerëz që sapo prezantohet, çfarë informacioni direkt duhet të marrë? Qoftë ky diplomat, qoftë një student, qoftë një udhëtar i zakonshëm, qoftë një vizitor, çfarë merrej? Cili është flamuri i shtetit? Kush është simbolika? Kush është simboli i shtetit? Çfarë janë karakteristike për këtë shtet? Ku është pozicionohet gjeografikisht ky shtet? Dhe pastaj përqendrimi kryesor është që cili është kafsha simbol e shtetit? Cili është po? Jo, simbol me ligj, sepse çdo gjë është çdo gjë atje është edhe ligji, sidomos shtetet e avancuara që kanë një jetë të rregullt si shtetet demokratike, kanë dhe ligjin që sepse është bërë me parlament, se cili do të jetë kafsha e simbol, shpendi simbol, lulja simbol, druri simbol. Me ligjet që kemi ne sot në fuqi, është druri simbol është ulliri, bima simbol, lulja simbol është lulkuqja, kafsha simbol është rëshqebulli, macja egër, tigri i Ballkanit. Po të vësh re, e gjithë simbolika në gjithë shtetet e botës ka, sidomos të komshive, ka një notim, noton, janë, kanë shumë afërsi. Për shembull, siç jemi ne me komshit ton, për shembull, greku ka dhe ullirin, ka edhe dafinën, si dru. Ne kemi ullirin, pra sa të afërt jemi me. Kjo ka të bëjë me ndjesinë shpirtërore të këtyre lloj popujt. Vinim rrugës dhe unë shoh në tokë të gurë. Që të rejqas një vëmëndi, një gurë kotin në një obor Tiranas. E i them punëtorve, në moment ma da të rrujnë, thash, kujti në gjanë kë gurë, i thash, qëfar është kë gurë? Edhe ka histori shumë të bukur. Kalon rrugës një grua, që ka qenë modeliste në Migjeni. E tha, inxhinier Çimi, ti për ju kërkon punëtorve diçka të pa mundur për ta. Ti e di, tha, që ti e di që ne kemi qenë gjithë ata skulptore për punus atje dhe një ishte mjeshtri që na jepte punën dhe na jepte ide të kësaj pune. Faleminderit, ta shohim jo pas kam rënë qafë. Dhe ideja ishte që ky gur, mua sa i pash më vaj idenë që edhe këmbës të dytë të majt të arushës dhe me të vërtet, shikoj gishtin e maf. Shikoj gishtat me radhë. Shikoj. Ja. Shikoj këtë ndarjen e gishtëve. Në vaqarë. Edhe gjithnjë unë i gjumoj, unë rri me aparat në gjep, nuk, unë mund mos kem lek në gjep, po aparatin e kam. Edhe shikoj këtu si tot, ura Beshirit. Edhe ka ikur goshta dhe shërtullu të apetit, qas ka. Shikoj, të jep ide në i klouni, hunda, bali, syt, pra ne e ka marrë këtë gurë. Pa parësish që dhe janë të Vlorës to, janë prodhime Vlore. Pak më tutje takojmë studiuesin e meteorologjisë Petrit Zorba. Aktiv në disa ngjarje të rëndësishme shkencore, si një magjistar na krijon një optik plot habi të gjërave të vogla ku shpalohen arritjet e teknologjive më të reja. Tu jemi në departamentin e klimës dhe mjedisit. Nuk e dinim që kaq afër do të gjenim kaq, po themi dikur thuaj truke mrekulli. Po, disa gjëra shpjegohen dhe me dije, apo jam me shkencë. Natyrisht gjithë e dinë që në atmosfera krijohen dhe bien rreshtit nëpërmjet rreve, procesit kondensimit e të tjera. Në këtë rast ne kemi një pajisje e cila kondenson H2O-n, pra masën ujore në formë avësh që ndodhet në atmosferë në çdo moment të kohës dhe e konverton në ujë dhe ky ujë është i pishëm. Gjithë kolegët tanë që me makinetën në mjedisë së punës janë mësuar që duke shtypur një buton të pinë ujë, po kjo ujë ama nuk është ujë thjesht
uj gatshëm në një kompani apo një fabrikë ujë. Po është ujë që prodhohet nga direkt nga ajri, pra nga lagështia që ndodhet në ajër, e kondensuar dhe përbën me parametrat me cilësinë e mirë i vlefshëm dhe i pishëm edhe për fëmijët e vegjël. Pa ngjyrë, pa erë, pa shije. Këtë kemi mësuar që ka gjithë parametrat e treguesit normal. Mundot të rish i pezullt në ajër. Ajo pezullndaja ndodhet edhe këtu, ha. Në këtë rast kemi një pajisje e cila barazon në një farë mënyre shumë vektoriale forcës gravitetit me fushën magnetike, mundson që në këtë rast globi ose çdo pajisje tjetër që ndrojë në ajër pa u mbajtur në mund të heqim atë dhe mund vendosim jo çilcat, mund vendosim një pajisje tjetër, po, konkretisht në 2 sekonda. Të mbash botën në ajër nuk është pak, ha. Po, në fakt botën e kemi edhe këtu në 3D. Po, këtu kemi disa imazhe 3D. Planetin Tokë kishim edhe ditën e Tokës, profesor? Po, po, natyrisht. Unë do të thoja që këto janë të marra nga Agjencia Hapësirës në Vjenë, ku në 2012 kam qenë pjesëmarrës në konferencë të qendrës hapësirës spaciale që ndodhet, që ju e dini her pasere, çdo 3 muaj ndrohen astronautët, është një qendër spaciale që qëndron rreth rrotullit globit dhe bën eksperimente të ndryshme nga gjithë bota shkencore. Përfitojmë sigurisht me kostumin e kozmonautit, kemi dalë në hapësirë. Me profesor Petrit Zorbën i afrohemi, i qasemi dhe këtyre raketave dhe kësaj. Po, ky është një stacion meteorologjik amerikan si prodhim, për të cilin ne kemi një plan që së shpejti të vendosim 20 të tillë në territorin e Shqipërisë. Ndërsa sa i takon kësaj raketës, kjo është një pajisje që shërben për modifikimin e klimës, pra në shumë vëndet të Europës po dhe të botës, në vitet, në disa dekadet e fundit, pra si do më historia e modifikimit të motit është e kaherëshme, fillon që me mbarimin e luftës dytë botërore, ku eksperimentet ndryshme janë realizuar për të modifikuar dhe në mënyrë të veçantë për të shtuar reshet, pasi ju e dini që në shumë zonat të globit ka mungesa reshesh, dhe tentativet e para kanë qenë në këtë kuadër. Por gjithashtu, tentativa janë bërë dhe në luftën kundër breshit, pasi breshit shumë herë sjell dëme në bujqësi, dhe në mënyrë të veçantë, pajisjet të tilla, raketa tokaje, që ngrihen deri në lartësi 7000-8000 metra, mundsojnë në zvoglimin e bërthamës breshit, në mënyrë të jetë, domethënë eliminimit në çënë format e para të formimit, ose në luftën për menjanimin e mjegullës në aeroporte, që është shumë një element shumë i rëndësishëm, pra ka fusha ndryshme të përdorimit. Largimi nga studio arkitektit Gjelbërt të Selvia në rrugën e Dibërs në dërgon në një parcel të mendimit shkencor si kopshti botanik të ngritur në vitet 50 dhe ruetur me mund për kushtim dhe dashurin e disa shkencëtarve shqiptarë të botanikës, duke kujtuar realizuesin Mustafa Demiri, botanistin e njohur Thompson Ishani për të detit dhe sot Lulzim Shukën, botuesin dhe emërtuesin e 4 luleve shqiptare. Këto trofe dhe historinë e tulipanit shqiptar tani më e njihni, por le të shohim një mikrobot këmbanzash, zbuluar kohët e fundit me lulen endemike në malin e Tomorit. Ne ishim rreth Tomorit, por çfarë ka sipër? Tomori përbën një ndër ekosistemet më specifike natyrore të vendit tonë. Unë them që është një ndër më specifikët në Balkan dhe madje edhe në Evropë, për arsye se nga pikpamja biologjike e biodiversitetit është më i pasuri. Në Tomor rriten aktualisht rreth 4 lloje endemike, në asnjë vend tjetër të Shqipërisë nuk mund të gjesh bashkë një territor kaq të vogël 4 lloje endemike, dhe unë mendoj se edhe të tjera lloje endemike mund gjenden atë. Së fundmi në cila është reja, profesor? Publikuam një lloj të ri, kampanule ose lule kambane, e cila është, ne kemi emërtuar kampanula aureliana, për shkak se baza e petaleve është paksa me bardh nga bluja e sipërme, çka i jep lules një lloj vezullimi. Pra, shqip kampanule ose lule kamban vezulluse. Është një bim që bën pjesë të një grup bimës mesdhetare, ne kemi ndarë nga pikpamja e ADN-s, e cila theksonte morfologjin dhe filogjenezën e tyre për rreth brigjeve të Adriatikut dhe Jonit, ose ishujve të Jonianit. Në fakt, ky lloj del me një origjin tjetër,
origjinë alpine, çka e vërtetuar nga lokuset e nukleotideve, vendosja e nukleotideve të ADN-s në librarinë e kësaj specie. Është një bim që rritet në pjesërisht në mjedise shkëmbore, edhe mbi vijën e pyllit në malin e Tomorit, në afërsi të majës saj Çuka e Partizanit. Cila është e veçanta e tulipanit kosovar? Si tulipani kosovar është ka një lule ashtu si dhe tulipani shqiptar, një lule ose petale të kuqe dhe fundi i tyre është i bardhë. Fillet e thekëve të këtij tulipani janë po ashtu të bardha. Në ndryshim nga tulipani shqiptar, i cili fundin e kambanës e ka të verdhë dhe ngjyra e thekëve është po ashtu e verdhë. Pra ky është ndryshimi morfologjik i tyre. Po ashtu janë të ndryshëm gjenetikisht për arsye se pesha e ADN-s kromozomike tek tulipa albanika është shumë më ulët se sa tulipa kosovarika. Po kështu gjenetikisht të dy tulipan, por veçanërisht tulipa albanika është si pesh kromozomike, ADN-s kromozomike është më ulët se sa dhe vet origjina ku janë gjetur për të parë tulipanët në malet Tien Shan dhe Altai, diku midis Kinës, Siberisë dhe plates persiane ose iraniane. Në kodrat e pasura të Marikat shohim se si liçeni dhe serra janë pritjet vizitorëve të Bashkimit Evropian. Po më tregoj diçka për familjen tënde. Kuçi Vlorës dhe Kuçi Vorës, ka diçka? Një anekdot? Po, faktikisht këtu ne jemi autokton, këtu quhet në Marike, por origjinën kemi nga një fshat shumë afër nga këtu ku jemi, rreth 3 km. Po. Kaptojmë 7 kodra më tutje apo 3? Jo, jo, 2 kodra janë, më tutje as 2-3 km nuk është larg. Është fshati Kuç. Po. Një fshat që kuptohet është shumë i vjetër nga për sa i përket banimit njerëzve dhe vetë ne si familje jemi me origjinë nga ky fshat dhe sipas studimeve që kemi bërë vetë ne jemi mbi 300 vjet që banojmë aty. Më përpara nuk dim të tregoj. Të parët më si janë marr prindërit? Gjithmonë janë marr me bujqësi. Bujqësi. Gjithmonë me bujqësi, edhe më përpara me bujqësi blegtëri. Po bishtaja. Na flasin me gjuhën e një ferme biologjike. Po, kjo është një ferm organike, e certifikuar, dhe këto janë produkte organike, ose bio, si që thonë ndryshe, me vetëmin, ose me argumentin, sepse këtu përdoren kryesisht plero organike, dhe spërkatjet që bëhen këtu janë me preparate që quhen të lejushme në gjuhën e bujqësisë organike. Ju keni 20 vjetë që keni kriju këtë... Po themi shtëpi të bujqësisë organike dhe të shëndetit në natyrë. Këtë fermë si gjithë banorët e zonës dhe ne me shpërbërin e ndërmarrjeve shtetërore mas përmbysjes komunizmit, edhe ne fillon të merrem me bujqësi, duke qenë edhe me profesionin agronom. Kuptohet bujqësia që si gjë e parë që ne shkojmë ndërmend të merrem me punën private dhe fillimisht me pak sera, tashti kemi shtrirë të, kemi gati 10-12 sera. Që merremi, kemi edhe vreshtat, kemi ullishtet, kemi edhe blegtori. Bilis vitet e fundit një degë re po zhvillohet në fermën tonë, që është agroturizmi, sepse është rritur interesi i vizitorëve për të vizituar fermat në fshat dhe kemi filluar të presim edhe turist vendës dhe të huaj, kryesisht huaj. Bërësia ullirë që prodhohet nëpër fabriket këtu për rreth, nuk përdoj as për gjë dhe ne na shkojmë mend ta bëjmë këtë kaldaj për ngrohje serët, kuptohet serët vogla jo madhore sepse duam kaldaja shumë më të mëdha pas për serët tjera. Ka tre fazosh dridhe jo. Kjo është me një pomp shumë të vogël dhe qarkullon ujin e ngrohtë që ngroh kaldaja. E rikthen prapë dhe punon në mënyrë automatike dhe shumë e thjeshtë në përdorim. Si një dekor filmash, kanë ardhur shumë vizitor nga gjithë bota apo? Po. Vitet e fundit këtu kanë ardhur vizitor nga vende të ndryshme të Evropës, kryesisht nga Danimarka, Gjermania,
Italia, Austria, Letonia, kanë qenë. Edhe kuptohet nëpërmjet agjencive turistike e kanë mësuar këtë pikë, këtë ferm. Edhe gradualisht ne kemi filluar ta promovojmë për agroturizëm. Shpresojmë që ky lloj aktiviteti në të ardhmen të jetë më i mirë. Shqipëria është bërë një virus, thoshte një turiste zvicerane për mua, duke e frymzuar dhe nga pamja që është këtu, dhe nga ky shel glotus apo dhe nga ky liçen që në këto lartësi kodrinore të Tiranës të befason, me thënë drejtë. Edhe unë e kam vizituar Shqipërinë thjesht në gjitha rrethet e saj dhe Shqipëria ka shumë asete agroturistike shumë të mira, të vizitueshme për turistë të huaj dhe vendet, ndoshta me pak investime dhe me pak subvencione, atë këtu mund të bëhet një vend i bukur agroturistik. Në Shqipëri turizëm më të mirë se agroturizmi nuk mund të ketë. Në këtë zonë këtu kemi edhe pyllin afër dhe ka bimësi të ndryshme. Mimozët janë në përfundim të lulëzimit, saj pemët e tjera sapo kanë fillu dhe këtu gjatë gjithë pranverës është shumë mirë, më vonë çelin akacjet, çel frashë, çelin bim të ndryshme dhe kuptohet që pranvera është shumë e këndshme se stinët e dimrit. Si çdo mjedisje në evolim, gjithçka është në përmirësim e progres në varësi të prurjeve më të mira materiale dhe ideve të reja, të cilat lëvizin mendimin dhe rrisin cilësinë e jetës.